çani pyetje tjetër. Unë shpjegoj pak edhe më. Një pyetje po ta bëj hipotetike se i kam marrë këtë pyetje hipotetike. Për shembull, po e mohon më shumë se kemi pas edhe raste, për shembull, është një fëmijë 6 vjeçor dhe po i vdes nëna nga kanceri. Po e mohon më hipotetike si shembull. Ndërkohë fëmia 6 vjeçor po i lutet Zotit që nëna tim mos vdes nga kanceri. Pas disa kohë nëna ti vdes nga kanceri, fëmia ti edhe pse ju ka lutur Zotit, domethënë nuk ju ka plotësuar lutja. Ku është mëshira e Zotit në këtë rast? Shkurt, se ti po i don shumë shkurt. Ja s'ka problem. Ja s'ka problem. Derisa ta zbuluam idenë, u shlirum tash. Domethënë kemi kohë. Po kemi kohë. Po mirë, se presionin e kohës. Ja, kemi kohë. Se këto dojnë elaborim, të janë pak më të fillë. Shife, mëshira e Zotit është gjithmonë permanente në çdo kohë, në çdo vend. Zoti është me njeriun, e shikon, e vëzhgon, e mbikëqyr. Lum ai njeri i cili e meriton që të jetë në vëzhgimin e Allahut Gjeleshanu, i cili ka krijuar melek, enkës për se cili njeri. Nuk ka njeri që nuk ka dy melaqet të cilët nuk shkrujnë. Ato shkrujnë veprat e njeriut të mira dhe të keqe. Po enkës është edhe një melaqet tjetër e cila për kujdeset për njeriut. Në rrasë se e meriton tjetë në nënbikëqyrin e Zotit, ajo me la që e mbronë, si kurse, për shemull, i kemi pa pulla që shimë mbronë atë zështë e vete, se ashtu edhe me la që e mbronë njerion prej të këshijave. Se cili njeri? Nuk ka njeri 6 vjeqar, e 30 vjeqar, e 80 vjeqar. Oshë njeri është, vujtjet janë vujtje, problemet janë probleme, fatkesit janë fatkesit të se cili njeri. Por të qenit jetim, si që pëthua, për shemull, moshën 6 vjeqare, dhe ku është mëshira e Zotit, më beso së drejt, se as unë e si babë, e as gruja ime si kur nëmë, nuk mund të donë fëmijën e vetë ma shumë se Zotit që i donë. Nuk mundet. Zotit i donë kryesat e vetë ma shumë se sa ne që kemi qenë në shkaktar për me i sirë. Unë i du fëmijët, për fëmijët sakrifikoj shumë, edhe vetën e sakrifikoj kër është në pytje që duhet me mbrojt në derin. Sakrifikoj shumë për të, gjithë dhe gjobaj. Por, kër e di që është në nënkujdesin e Zotit drejt për drejt, s'ka gjobë. Por, regullat e Zotit nuk ndryshojnë. Në rrasë se Zotit ka caktuar vdekjen e asaj nane me lanë fëmijën moshën 6 vjeqare, ajo dhe të vdes se është prej programit të Zotit që e ka para pa makroprogrami për universin edhe për planetin tokë. Dhe është caktume momenti e vdekjes të se cilit njeri në barkun e nanës dhe nësa është embrion.